zemrën. Nashta. Po shkrim. A lidhet me diell? A, jo. Që i vjen marre kuqet. Fitoni një duks prej Moda City-t nëse e dini përgjigjen e pyetjes. Pyetja është, prej Kosova Infos është pse domatja është e kuqe? Pse domatja është e kuqe? Po. Valla, që më keni zonë kesh, valla. Mundesh me përdor asistentën. Valla. Sepse ka një enzim që është për që të... Po çka? Enzim. Qysh? Unë biologjik. Po? Enzim ka, një enzim që është për, për ngjyrë kuqe. Okej, po nuk është përgjigjen që jena tu kërku na. Okej. është logjike edhe Po, po, është... edhe njerë më veten aty në eltë, po Ja, ja pas na qellu, për shto s'po muj me na qellu fort valla. Atëherë atë do me ja tregu përgjigjen, nëse ju pyetje të kush e dini. Po po. Domatja është e kuqe se i vjen marre pi specit. Ta A të kish ku menja? Ta zemrën. Përshëndetje. Përshëndetje. Uh, pyetja jonë e sheshit është. Pse po qesh? Sepse është pyetje shumë uh, logjike. Hajde. Uh, pse domatja është e kuqe? Se vjen marre pi specit. Së vëjke? Që da i pyetja është Pi cillit spec? Që do t'je kon gatë? Pse domatja është e kuqe? Nuk e di, nashta që s'kuqet prej diellit. Edhe njerë, po, pse kuqet, po, po, pse kuqet? Se i vjen marre. Po, po, pi kujna i vjen marre? Prej diellit, nashta. Po shkrim. Pi kujna i vjen marre? Jo, jo, pi dillit s'i vjen marre, se dilli veç ja jep ngjyrën. Okej, prej njona tjetrës, pra atë nashta. Jo, jo, edhe, po, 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 kush... Pi kujna i vjen marre? Jo, nuk e di. nuk e di. nuk e di. O, a do me të tregu arsyen? Po. I vjen marre pi specit, tani për qato është e kuqe. Okej. Jena pi Kosova Infos edhe pyetja jonë e sodit është pse domatja është e kuqe? Mundesh me përdor asistentën me të nimu? Edhe një herë pyetjen, pse domatja është e kuqe? Se është bimë që do të mu zhvillu hala dhe A është naj metafora, është kështu? është po, metaforë. Ah. Nga ti e ki qëllu që ashtu, se krejt e tojnë që ashtu. A lidhet me diell? A, jo. Që i vjen marre kuqet? Po, i vjen marre, po pi kujna. Pi kujna i vjen marre, më ne? Nuk e di. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Pi kujna i vjen marre? 2, 1. Pi diellit? Ja, i vjen marre pi specit. A mos s'më kallzove që speci janë gatë? Më na fal, pak për herën tjetër. Gjys, gjys. Pse domatja është e kuqe? Ja, s'e di, valla. S'e din? Jo, As ti s'e di asistenti? Jo, s'e di. A do në mja të tregu se e Hajde, hop? kallzojna. Se i vjen marre pi specit.